Paso. Çdo të premte, ora 18 në radion që e ka topin para. Dhe ka pozitivitet dhe sportin shqiptar. Dhe ti ke qefta përmendesh? Për këtë ditë jemi çik von, rekordi Luiza Gegës. Ja ku e ke. E meriton emisionin Paso. E pasove. Jo. Rekordi Luiza Gegës është botëror, manush. Se thon gjithë rekord kombëtar, është botëror. Po të shikosh ku stërvitet. Atlete pa pist. Ajo është, domethënë, atleta më kontroversa në botë. Sa më keq sidhme në atë, sa më në kushte mjerane stërvitet, ajo dhuron rekorde. Ajo në plas të fytyrë rekord. Bam. Dhe neva akoma nuk i bën mbar për të bërë një pist. Mbrapa njerëz nga liçeni është bërë një pist tani. Ja, bëhet një pist atë. Për amatorët ka një lëvizje, nuk është se duhet ta themi gjithmonë. Ka një lëvizje, se më thanë që do bëhet dhe formula unë gjëran. Pyti njërim ka. Jo, kjo është seriozisht. Kjo është që do bëhet pista, po që ka një lëvizje, ka një lëvizje. Kjo është në krajon një minutë. Fjalin se atje më ndërpret ti, këtu më ndërpret ky, unë ja markojmë gjithmonë. Po mirë, mirë, po je gjithmonë. Jo. Tani një gjë vogël, 1% e vogël. Një formula është në krast. Do vim leti goxhet dhe shkojmë. Ajo kujtën presion, ky thotë ka një lëvizje. A kupton si tallet me Luizën? Po mirë, nuk e kam me Luizën, nuk e kam për Luizën në veçantim. Po ka një lëvizje të vogël. Çfarë do të thotë kjo lëvizje? Lëvizja e vogël do të thotë që sot, nëse deri dje ti fitoje një medalje apo një kampionat, nuk merri asnjë gjë. Sot ti e ke, po mirë më tani kjo është mirë. Që si marrim lekë për vetë apo sportistë? Ai ka diçka të vogël. Ka diçka. Marrim diçka, kjo gjë është e vogël. Diçka, po e di me çfarë krahasoni. Marrim diçka, po smerni fare më lekë. Shko, po pra. Ata fitonin medalje në asgjë. Një shoku jon tani, Evangeli Veli doli kampione Evropës në peshngritje. Mori 90 milion lekë. Mirë pra mirë. Më përpara nuk i merrte. Dëgjoj tani, mirë shumë mirë. Është lëvizje shumë pozitive tani. Prit një sekond, tjetër. Çdo sportist regjistrohet në punë në ministrinë. Po, po, po. Të rendit. Në ministrinë e rendit. Kaç me ka rrogën 400.000 ka rrogën Luiza Gega. Po, mimi në rendit. Tani rrogat nuk i bëj, sa të rrogë sa merr. Në Itali 1000 ca në rrogë. Ata regjistrojnë fare ministrinë, ata të sigurojnë jetën. Ore 1% po vetë një gjë fillon të vijë. Është një hap pozitiv që bën. Ja po bëhet një pistë atje te Peliçeni, tani do ken çik vrapojn aty. Problemi është që është hapi më pozitiv këtë radhë, që kishte dalë fotografi Fideli afër Luizës, dhe se mësh avesh kush e kishte marrë medaljen. Fideli Luizi apo Luiza? Nuk kujtu presidenti i futbollit, që e merr e kupën vetë tund, pastaj dorëzon fitues. Dgjë. Glendi i bën grastinet me atë kohën e atërshme. Një shoku jon kohet se friet në pishin, tani në pishin. Edhe i thashë, po kjo që nodi bëhë kështu? Mos në se ka qenë dhe nodë, ta pandi. Si ka qenë nodë, po ta bëhë qëlloj, ta që vetëm ishëm në periun dhe dimja, ta bëshë për më galikini. Po ta rikësuash për të qëtë bëhë. Po themi që një gjë vogël bëhë, pas ta erëzishme është rekordi dhe erëzishme është në fundurë. Ne në paso, përmandin e me Luiza Gegës, ne kemi thënë gjithmonë, si nja heroin, një stadion ishte në pjesë ka pjesë. U bë një pjesë në Shkodër, nuk bëmë. Stërvitin Kenya për thyrë rekordet kombëtare të Shqipërisë. Ky pra, ky është problemi, po mos e merr vetëm. Se thotë shpesh të stërvitin në Kenya. Në Kenya shkojnë dhe sportistët italianë stërvitin. Se nuk shkojnë se ka pistë më të mirë në Kenya. Po shkojnë për klimë, për gjëra, jo se ka. Po kjo ka hall. Klima nuk e gjen. Kjo shkon për me plaçka me laçka. Ata shkojnë për gjëra, për klimë, shkojnë për kompeticione, shkojnë për klimatizim. Për atletë të tjerë që kanë atje. Klimatizim atje. Kur kanë gara me klimë për afër me Kenya shkojnë Kenya, kurse kjo s'ka pistë dhe shkon Kenya. Megjithatë shumë pak është prap. Edhe nëse ka një gjë të vogël pak është, nuk është se është e jashtë. Manush, e di si më markon mua. Gledi. Po jo, e di pse dua ta bëj. Ky njerëzit smuren nga Covidi, kurse këta smuren nga Yliaga. Është një nga smundja që kanë. Është virus. Është rasti i jo. Ne themi stoper. Media quhet një njerëz që markon një gazetar tjetër që quhet stoper. Donte të tregojmë për sarë të shumë bukur, një ultra tifoz i Tiranës, Ben Sërmasi. Ti ke dy stoper apo sa? Personazh i bukur shumë, kishte qenë që udhëtonte në Itali, nga qytet në qytet. Edhe gzuri gabinën dhe e mbylli për vete. Edhe një tha Abderin, tha njëri libero, i tha që ty ndë dha i no, no, i tha stopero. Edhe kë stopero. Sa e bugës njëri. Jo, unë dua që ti një ditë përshëmë thush një gjë e mirë u bë kjo. Ka që këtë dua, kjo është misioni. Pastaj edhe nga dalë tjera. Është bërë gjë është mirë shumë e bëjë mirë që voqë prap tapeti i barit. Albania do vjetë tapet tjetër. Kjo është gjë shumë e mirë. Paso. Çdo të premte, ora 18 në radion që e ka topin para.